Gjatë periudhës së shtatzanisë, këngëtarja Shkurtegashi u larguan nga jeta publike. Ka disa muaj që Shkurtegashi u bë nën për herë të parë, teksa jetën e saj private vazhdon të mbaj larg syrit të publikut. Subscribe channelin Shqipe që të informoni të parët me lajme nga showbiz. Postimet kanë qenë të pakta nga Shkurtegashi, e cila me sa duket ka filluar të gjejë kohë edhe për veten. Shkurtegashi në rrjetet sociale sa fundme ka postuar fotografi ka tretmante të fytyrës duke treguar se si duket uji e sapon.